Ditën e shtunë, antarët e Partisë Demokratike të Qytetit Bregdetar votuan listën e kandidatëve për deputetë në Durrës që do t'i përfaqësojnë në zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit 2021. Procesi i votimit u mbyll në orën 18, ndërsa ai i numërimit në mbrëmje vonë. Në një postim të publikuar në rrjetin social Facebook, Selia Blu e Qytetit Bregdetar njofton se përfundon procesi i votimit për konfirmimin e kandidatëve në degën Durrës. Në përfundim të dhënat janë: numri i antarëve me të drejtë vote 3075, pjesëmarrja në votime 2253 antarë ose 73.2%. Antarët konfirmuan të gjithë kandidatët që do të vijojnë procesin në fazën tjetër. Ardian Muka, Arjan Dedej, Arlind Boshku, Arman Teliti, Artion Bajramaj, Blerina Reqi, Dejana Burgia, Edlira Devolli, Edmond Hoxha, Enri Qeno, Eral Dervishi, Erzen Laçi, Fatbarda Kadiu, Florit Shazivari, Gazmen Doketa, Igli Cara, Ivo Jorgoni, Manjola Luku, Merita Danovelli Qela, Mirela Shala, Nasil Dalikaj, Nerita Angolja, Oert Bylukbashi, Polum Berisha, Redi Mysketa, Risil Dekalia, Sokol Kapidani dhe George Aleksi. Procesi brendshëm përfundoi. Demokratët e Durrësit janë bashkë dhe në aleancë edhe me qytetarët e ndershëm të mundin të keqen dhe të sigurojnë fitoren e thellë të Partisë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit 2021. Përfundon postimi i Partisë Demokratike i degës Durrës.